rubrikën Kujdes Shëndetin do të flasim për një nga problemet që nuk ka njeri që nuk e prek. Dhe nëse dëgjon mjekët, ata thonë, nëse kujdesesh, ata do t'jenë të shëndosh. Them ata, sepse trupi unë ka me shumicë, janë plot 32 dhe kam fjallën për dhëmbët. Dhe për të folur për problemet dentare, sot kam në studio 2 mjek specialist orthodont të rinj në mosh, por me një CV të pasur studimesh dhe praktike. Nga Greqia, Thomais Ioannou. Yes. Ioannou. Thomais Ioannou. Dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Edward Lee, nga prindër me origjinë nga Korea e Jugut. Mirë se erdhët. Thank you. Në Instagramin tim, në foton e postuar vetëm pak sekonda më parë, bëni pyetje tuaja në lidhje me problematiket e dhëmbëve, me problematikat dentare. Ju ku keni studiuar? So I studied dentistry in Prague, Czech Dentist në Republic, Prag, në Çeki, and then I moved to dhe më America pas to kam do my transferuar në specialty Amerikë për të training bërë for specializimin orthodontics, aty, trajnimin tim për and then I ortodontik, stayed there to dhe work qëndrova in aty për të Houston, punuar në Texas. Houston, në Texas. Eduard? I studied my dental school in Dallas, Texas. Studiova në Dallas, and then Texas, I did my specialty dhe training pastaj in St. Louis, specializimin tim Missouri, where I met në Missouri, Thomais. ku aty And then takova we dhe worked Thomais together in Houston, dhe Texas punuam for bashkë në several Texas years për before disa coming vite, here. përpara se të vinim këtu. Ju keni lindur në? I was born in the States, but my Jam family is lindur from në South Amerikë, Korea. por familja ime është nga Korea e Jugut. Ndërsa ju keni lindur në? I was born in the States, but Unë my kam lindur në family is Shtetet e Greek and I was Bashkuara, raised por there. familja ime është greke. Okej. Goja është shumë e rëndësishme dhe në mënyrë të veçantë dhëmbët, duket sikur kanë lidhje vetëm me dhëmbët, por në fakt ato sjellin edhe shqetësime të tjera në trup. Është e vërtetë? It is very true. Është shumë e vërtetë. The mouth is connected to the rest of the Goja body, është e lidhur me and pjesën if we tjetër të have trupit, dhe problems nëse with kemi oral probleme health, në shëndetin e gojës, bacteria can travel atëre through the bakteret blood mund të and udhtojnë cause përmes zgjakut dhe problems shkaktojnë like with probleme cardiovascular si probleme në diseases. traktin Now, kardiovaskular, there's some association ka dhe also lidhje with me dementia dhe me or even demencën Alzheimer's disease. ose me sëmundjen e Alzheimerit. Okej, kam dëgjuar se mënyra e kafshimit është shumë e rëndësishme. Çfarë pasojë sjell ajo në momentin që themi ti nuk kafshon mirë? There are many issues that can Ka happen shumë if your bite probleme doesn't që come mund të correctly. ndodhin nëse Some of nuk them can be kafshon mirë dhe aesthetic, rregull, some of them disa can mund be të jenë functional. estetike, For disa example, funksionale. let's Për say your shembull, bite comes together, për that can shembull lead to nëse headaches or even ajo jaw mund të pain. shkaktojë dhimbje koke ose Aesthetically, dhimbje you can have tenofullës, fractured tooth or even ose mund të worn down thyen teeth. dhëmbët, ose dëm që shkëputen plotësisht. Kuptova. Si mund ta rregullojmë atë? The main way we will fix a Mënyra bite is through kryesore orthodontics, është përmes but it also ortodontikës, depends on the age. por varet edhe nga Let's say you mosha. have a kid who's growing, Nëse është një fëmijë që usually po rritet, braces, ne vendosim aligners, or telat, other drejtuesit e dhëmbëve appliances is our go-to dhe solution. mjetet e tjera But që for janë të adult mira, patients, we'd por për probably moshën wanna e use some rritur other adulte appliance ka dhe and disa therapies as metodika well. dhe mjete të tjera për t'i drejtuar dhëmbët. Le të pyesim pak se në cilën moshë fillojnë dhe shfaqen problemet e para tek dhëmbët. The problems can start very Këto early in probleme mund të life. fillojnë shumë herët në jetë. It's actually recommended that the Rekomandohet child që should go to fëmia the dentist for the first time when they're 1 year kur old. janë 1 vjeç, At that time, it's mainly about education është kryesisht për and edukimin e making tyre, the patient feel familiar dhe with që the ta bëjmë që të environment of the ndihet office familjar and me educating the parents how dentistin to me take zyrën care dhe of të the edukojmë teeth so early. prindërit se si mund të kujdesen për When it comes to other dhëmbët e problems fëmijëve në about këtë how moshë the të teeth hershme. or the jaws grow, it is Por recommended that the tjetra është children për të see the kontrolluar se si orthodontist at 7 rritet years nofulla old. dhe dhëmbët, dhe është e rëndësishme në moshën 7 vjeçare ta kenë bërë kontrollin me ortodontin. Por në cilën moshë shfaqen problemet e para tek fëmijët që ne të kuptojmë që duhet me shku tek dentisti. Pra, është një moshë që fëmijët flasin, që nuk flasin, që tregojnë, që nuk tregojnë, si ta kuptojmë? You know, there is usually the most common Përgjithsisht signs that people kryesorja actually go to pra the më e dentist shpeshta që is when shkon they te have dentisti pain. është kur kanë dhimbje. But that means it's Po kjo do already thotë a që little late. tashmë është pak So vonë. always look for Prandaj signs gjithmonë around duhet të the shikosh gums or redness shenja or rreth swelling. skuqjes së gingivave ose enjtë Those të should be the tyre, first signs to that duhet të the jenë oral shenjat e para që hygiene is not where it higjiena e should be, gojës and nuk then është the aty ku duhet problems të can ishte start. dhe mund të fillojnë problemet. E kuptova. Dhëmbët e fëmijëve që ne i quajmë dhëmbët e qumshtit, me që edhe bien, a janë më pak problematike se sa dhëmbët që zgjasin gjithë jetën? You know, these teeth might not Këto stay dhëmbë with mund us mos të forever, qëndrojnë me ne gjithë but jetën, they're equally important por as janë the njësoj të permanent rëndësishme teeth. si If ato a të new përhershme. tooth has Nëse problems, it can dëmt e cause qumshtit kanë fever, probleme, mund të shkaktojnë pain, temperaturë, facial dhimbje, swelling, enjtë të and then fytyrës, if the infection dhe nëse persists, infeksioni then it vazhdon, can even ajo affect mund the të permanent shkaktojë tooth dhe that is dhëmbët growing under e it. përhershëm So it's që very janë duke important rritur to take poshtë. care of them as well. Prandaj është shumë e rëndësishme të kujdesemi edhe për to.
Do vinë shumë pyetje nga Instagrami sot, sepse për dhëmbët kush nuk pyet dhe një pyetje që më tërhoqi është, pse krijojnë gurzat? Unë i laj dhëmbët çdo ditë. So that has to do with the quality Kjo of ka the të bëjë saliva. me The përshtymin saliva a tonë, lot me of times kualitetin has e some përshtymës minerals tonë, sepse that shpesh for ajo ka some disa people minerale, they're higher të in disa njerëz content janë më and të for larta some në people përmbajtje, less. disa më të ulta në So përmbajtje. typically if you leave Prandaj, your teeth without a nëse cleaning nuk for i a long pastron time, për një kohë të everybody gjatë will dhëmbët, have them. të gjithë prej nesh do But të kenë if your gurza. saliva is Por higher nëse in these përshtyma minerals, jote you will get it ka më faster. shumë minerale, atëherë do keni më shpejt to minerale. Një gjë që nuk e kisha dëgjuar asnjëherë. Kam një njollë të bardhë në dhëmb, ose siç quhet ndryshe nishani dhëmbit. E kam patur që në moshë të vogël, mund të largohet? Well, depends. Varet. Usually, it's not like a cavity Nuk that you është si can një just do a kavitet filling që ti and mund ta fix it. mbushësh dhe ta It's rregullosh. more of something that Ka happened të during bëj the development of diçka the me tooth. zhvillimin e dhëmbit. So it probably will have Kështu to që be later, përgjithsisht depending do on the duhet age of që në this një moshë person më të asking, rritur, varet maybe se with sa some është mosha e cosmetic fëmijës, treatment. me një trajtim kozmetik mund të mbulohet. Kur buzëqesh, ajo që bie me njerë në sy, janë dhëmë të qenit, se ato janë dhe pak si më të dala, më të mëdha. A ka dhëmë të rëndësishëm dhe dhëmë më pak të rëndësishëm ndaj cilëve ne duhet kemi kujdes? No, all Jo, of them jo, are të pretty gjithë important. janë shumë të rëndësishëm dhëmbët. Okej. All of them. Atëre, janë cili të është problemi më i madh që mund të shkaktojë një dhëmbë? The most severe problem a tooth can cause Problemi could më i be rëndë something mund të with jetë sepsis ajo që ka të bëjë me or sepsin, bacterial infeksionin e endocarditis. gjakut ose me That endobardhitin happens whenever the bakterial. bacteria Kjo travels ndodh kur through një the baktere blood, transmetohet reaches your përmes heart, gjakut, shkon në causing zemër inflammation, which dhe shkon could në lead to inflamacion të permanent zemrës damage. që mund të çojë në The dëmtime other të thing that we përhershme të want to worry zemrës. about is Një tjetër sepsis. gjë që ne Since duhet the kemi teeth are kujdes so close është to the brain, sepsisi, if a pus infeksioni, from nëse an ky infected qelb, tooth nëse reaches kemi the qelb brain, that can lead mbri to në a tru, serious ajo injury. mund të shkaktojë Those are dëme probably shumë të the most rëndësishme. severe Pra këto të dyja dëmtimi i trurit dhe i consequences zemrës a janë tooth dy can have. kryesorët që mund të shkaktojnë dhemët. Disa kemi parë, kur bëjmë grafi, janë disa ndonjë dhëmë në vend që të jetë vertikalisht, qëndron horizontalisht. Këtë probleme kam edhe unë, edhe kur e kam parë për të parë, kam thënë, ç'është kjo? Edhe pash që në gojën time një dhëmb ishte kështu, nuk e di o këtu, dhe kështu. Tani, duhet ta operoj? This is why X-rays can be so Kjo important është for pra diagnostic rëndësia e purposes. grafisë në We want to make sure that the diagnostik, teeth ne are duam in të a dimë që correct position. dhëmbët janë në një pozicion Sometimes the teeth korrekt, can be horizontal, ndonjëherë dhëmbët but mund të jenë depending on what type of horizontal, tooth por it is, varet we në should varësi operate të or not. dhëmbit, do For merret example, vendimi duhet apo a jo wisdom operacion. tooth, usually Në we want qoftë to se remove ne those. ka dhëmbët But if pra it's one of the teeth in the front dëmballat that we use duhen often, hequr. we'd like to use braces Në to help qoftë se janë guide it dhëmbët e into the përpara, mouth in the atëherë ne correct përdorim position that telat we për could use të it for the rest drejtuar of our ata life. që të vazhdojnë në drejtimin e duhur. Më kujtohet kur isha i vogël edhe nuk ishin këto teknikat e avancuara, qetësuesit, si më thënë pirja që bëj dhe kur kam dëgjuar për herë të parë që duhet hequr nervi i dhëmbit, thash okay se nuk e dija. Në momentin që kuptova, ishte një tmerr. Sot nuk është asnjë problem për ta hequr nervin e dhëmbit, por nuk është më problemi e heq apo nuk e heq. Problemi është a duhet që ne ta ruajmë nervin e dhëmbit dhe çfarë i bën dhëmbit në momentin që e heq. Se duket sikur kjo idea dhëmbi nuk ka jetë, mund të jetë kështu, mund të jetë ashtu, si qëndron ky problem? Është shumë e rëndësishme që ne nuk duam ta lëmë një dhëmbë të shkojnë në atë pikë që ne duam të bëjmë të procedurë. Por përgjithsisht është një procedurë pa dhimbje dhe e sigurt. Këto është nervi i rëndësishëm për rritjen e ushqimin, por jo se është absolutisht i domosdoshëm për funksionin e dhëmbit. Dhëmbi mund të funksionojë edhe pa pasur nervin. Por e rëndësishme është që përgjithsisht duhet ta mbajmë, ta ruajmë nervin. Okej. Një nga pyetjet në Instagram që e pash kalimit dhe tani do shoh edhe të tjerat ishte po mirë si të trajtojmë ne dhëmbët. Do me thënë, cila është teknika më e mirë për mbushje ose materiali që duhet përdorur? That always depends on the Kjo specific varet tooth and nga the dhëmbi size of the cavity. dimensioni i gropë, i hapësirës, ka amalgam që kanë përdorur shumë njerëz. Dhe edhe pse është një teknikë shumë e vjetër, është e rëndësishme e mirë për dhëmbët dhe mballet e mbasme me por kemi edhe mbushje kompozit që përdoren për dhëmbët e përpara, ato që kanë vrima më të vogla. Pra dentisti duhet të drejtojë se cila është zgjedhja e duhur për problemin tuaj specifik. Dhe kur do ta heqim për shembull një dhëmbë?
Heqja e dhëmbit mund të ndodhi nëse kaviteti ose infeksioni është kaq keq sa edhe kanali i dhëmbit nuk mund të rregullohet. Atëherë vetëm ja zgjidhet ngjelet heqja e tij. Era tjetër mund të jetë ku nuk ka hapësirën e nevojshme në gojë për të gjithë ta dhëmb, por kur ai dhëmb nuk ka mbështetjen e duhur kockore ose të gingivës, ose estetika e gojës do duhej një më pak dukjet atij dhëmbi. Në momentin që hiqet vendoset implant, varet, implantet përdoren për kur na mungon një dhëmb nga infeksioni që na kanë hequr. Në këtë situatë vendoset një implant, është një zgjedhje e mirë, ose nëse nuk zhvillohet dhëmbi, pra të mungon ai dhëmb, diçka ka ndodhur në zhvillimin e dhëmbit, dhe ai dhëmb nuk u zhvillua, atëherë implanti është një zgjidhje. Është pra kur humb ose kur të mungon një dhëmb. Pra ai nuk ndikon në dhëmbët ngjitur me të, siç do të bënte një urë, dhe do të zgjasë shumë më tepër. Okej. Nga Instagrami më pyesin, në qoftë se i vendos dhëmbët dhe nuk qëndrojnë, ka ndonjë problem? Vendos dhëmbën dhe nuk qëndrojnë. S'ti ka vënë mirë, qoftë se nuk qëndrojnë? Mos e ka për protezat, me siguri. Mund të ndodhi për shkak të teknikës së përdorur, në qoftë se proteza nuk është bërë perfekt, atëherë stabiliteti atëherë duhet i keq. Dhe duhet të bëj një implant, vendos një implant. Kur ne vendosim një implant, duhet të kontrollojmë cilësinë e kockës, në qoftë se nuk ka pasur mjaftueshëm kockë për të mbështetur implantin, atëherë mund të ndodhin dështime. Dhe atëherë grafti kockor është mënyra për të zgjidhur atë. Si quhet? Graft kockor. Merret një pjesë kocke, një kockë shtesë, po, vendoset kockë shtesë. E bën ju? Nuk e bëjmë disë, për ka specialist për të. Në specialitet jo nuk e mbulon këtë pjesë, por është shumë normale për shpesh për të ndodhur. Përshëndetje, kam djalin 5 vjeç dhe janë dëmtuar disa dëmball. Çfarë më sugjeroni? Ti rregulloj. Shikoni dentistin me një herë, urgjentisht. Nuk duhen lënë, You shouldn't leave it. So he should. Sa ditë duhet të zgjasi momenti që ne ndjejmë diçka në dhëmb dhe deri në sa ditë është maksimumi ne që e lëm për në momentin e fundit? Me një herë sa po ndjen dhimbjen, duhet të shkosh te dentisti urgjentisht. Për fëmijët 5 vjeç ne duhem të jemi shumë të kujdesshëm, sepse ajo është mosha për dhëmbët e parë të përhershëm do të dalin. Prandaj në varësi të dhëmbit që është, duhet të trajtohet veçanërisht, por që është e rëndësishme të takojnë dentistin. Ja përshojmë në disa momente jemi këtu në klinikën tuaj dhe unë jam shumë i lumtur që ju keni sjellë eksperiencën dhe inovacionin nga Greqia me klinikat në Prevez dhe Janin, e keni sjellë edhe në Shqipëri dhe përkatësisht në Tiranë dhe në Gjirokastër. Çfarë trajtoni ju në klinikën tuaj, meqense protezat? Këtë e ka filluar ime më, cila është një orthodonte. Ka një origjinë nga Shqipëria, rreth 12 vite më parë vendosi që të vinë në Shqipëri dhe trajtoj pacientët këtu. Ne ofrojmë specialistë Pediatric për dhëmbët, kanë të gjithë trajnimin dhe eksperiencën dhe ekspertizën e nevojshme për të bërë fëmijët dijen komod, kur vjen ky moment që duhet të ulen tek karrika e dentistit dhe për të trajtuar problemet që ata mund të kenë. Dhe ofrojmë Orthodontic, që është për të rriturit dhe për të vegjël për fëmijët. Dhe tani që u kthyem nga Amerika, ne jemi të lumtur që të bashkohemi ti ekip dhe të ofrojmë shërbim për pacientët shqiptar dhe grek. Një nga eksperiencat që unë kam përjetuar edhe vetë është në mënyrë të pabesueshme dhe prandaj doja që t'ju ftoja dhe t'jepni këtë eksperiencë sepse më ka bërë shumë përshtypje. Vajza ime mbajti tela për një periudhë tani ka hequr dhe ndryshimi i dhëmbëve është i pabesueshëm. Mora shkas sepse ishte një nga pyetjet e Instagramit që thotë jam 11 vjeç dhe i kam dhëmbët në rregull, duhet vë tela? Thot dikush. Në cilat raste duhen vënë telat? Dhe unë e di që ju jeni të jashtëzakonshëm, si me thënë, për të gjitha problemet me dhëmbët, por edhe për këtë.
Kur duhen vënë telat? Ato mund të vendosen për problemet estetike më të vogla, nëse dikujt duhet të pëlqen buzëqeshja, për shkak se dhëmbët nuk janë drejt, atëherë telat janë një zgjidhje, ose nëse dhëmbët nuk kanë hapësirën e nevojshme dhe ka një problem që ato të zen pozicionin e dur, atëherë edhe kjo është një zgjidhje, por telat janë një zgjidhje edhe për pacientët që nuk po i zhvillojnë nofullat në drejtimin e dur. Kemi një raste që nofulla e poshtme është më e vogël ose më e madhe krahasuar me nofullën e sipërme. Dhe kjo është një gjë që mund trajtohet me telat. Këtu është edhe numri i telefonit për çdo nevojë që do keni dhe më pas dhe për gjithçka, se nuk e mbajmë numrin gjatë gjithë kohës, kështu që nxirrni telefonin celular dhe bëjnë një foto të gjithë numrit telefonit, adresave, të rrjeteve sociale, sepse unë kam parë vetë se çfarë ndodh aty. Ndërkohë nga ana tjetër doja të pyesja deri në çfarë moshe mund të vijnë telat? You can put braces on at any age. Mund të vendosësh në çdo moshë. Edhe unë? Also me? Yes. You can do it now Po, today if ti you want. sot, nëse do. Okej, kam nevojë? Your smile looks smile's beautiful. fine. Okej, Keni buzëqeshje të faleminderit. bukur. But my old Në çdo moshë, reagojnë dhëmbët në çdo my moshë? oldest patient was Pacienti 69 im years më i old. vjetë ka qenë 69 vjeç. Wow. Yes. Okej. Mirë, në Instagram gjithashtu, më falni, më shkruajnë. Unë kam probleme me mishin e dhëmbëve. Nuk e kuptoj sepse unë gjithmonë kujdesem për higjienën e dhëmbëve. Këtu më kanë thënë që të bëj një si tip operimi me narkoz për rregullimin e mishet të dhëmbëve. Do me thënë, e marrin mishit e këbuzët brënda dhe e mbushin boshllëkun e mishit të dhëmbëve që kam. A ka ndonjë mënyrë tjetër? So it sounds like they're describing Duke si po përshkruar një dëmtim të gingivave, kur ajo është zbret poshtë, se sa duhet jetë normalisht, dhe ajo që po përshkruan është si një graft gingive që merret një pjesë mukozës dhe vendoset në atë pjesë që duhet të mbulohet, që është ekspozuar, dhe arsyeja pse e këshillojnë këtë, është sepse dhëmbët janë për të mbrojtur pjesën më të delikate të dhëmbëve, atë pranë rënjëve, prandaj nëse kjo vazhdon të zbresi, do të ketë probleme të tjera, edhe mund të humbasësh edhe dhëmbët në të ardhmen. Nëse kjo është problemi, atëherë mendoj që kjo është zgjidhja më e mirë për ta trajtuar. Kuptova. Dikush thot, kam 2 vite me tela, por dhëmbët i kam po njësoj, gjej vendin e dur, ja, sugjerimi im që vlen. Ndërkohë, dikush tjetër thot, përpara kësaj, ka dhe njerëz që kanë turp të vejnë tela, për shembull dhe për drejtuar dhëmbët, ka ndonjë mënyrë tjetër? For sure. For people who are ashamed, usually that Ata comes që kanë from turp për të having vendosur the telat, knowledge of metal braces and how ata that që can make you kanë në look at mendimin e it tyre ugly or too young. telat për metali, Traditionally, braces are and have been por metal. But ato kanë qenë recently, tradicionalisht we have more aesthetic metalike, options por kemi like edhe zgjidhje clear më braces estetike and si aligners, zgjedhje which të are almost dukshme, invisible. që janë pothuajse të This padukshme. gives us the option to Dhe kena treat jep people who mundësinë të need their trajtuar njerëzit sight të cilët corrected kanë nevojë të at any drejtojnë age dhëmbët në çdo moshë, without feeling ashamed. pa pasur turp nga estetika e tyre gojës përmes telave. Okej. Dikush tjetër thot, në qoftë se do të vendosim një implant, sa ditë normalisht duhet të presim? Sepse dikush thot 1 javë, dikush 1 muaj, dikush 3 muaj, nuk di se kujt i besoj. Implants can vary. Implantet mund të variojnë në varësi të dentistit, çfarë materiale ka përdorur për të implantuar, ndryshon dhe koha nga 2 javë deri në 3 muaj. The implant that they use will Implanti depend që on ata the përdoret location varet and nga the amount vendi they ku place është në it. gojë, So vendi ku e kanë it vendosur. really does vary, Në and the qofse best advice is to listen to your dentist pra gjëja më or mirë është të oral dëgjosh specialistin tuaj edhe ai di atë teknikë që ka përdorur. Dikush tjetër ka një problem me kërcitjen e nofullës. Jam 20 vjeç, kam problem me kërcitjen e nofullës. Në fund, më dhëm dhe ndjem në siklet kur ha. Madje edhe me njerëz të tjerë se është një zhurmë e sikletshme. Yes. Në fakt e kam ndeshur edhe unë disa herë, kam patur raste kur kam dëgjuar dikë që hante dhe i kërciste nofullën. So that is a sign of Kjo është një shenjë asaj që quhet një çrregullim i artikulacionit temporomandibular, që është lidhja e nofullës me kokën, dhe si çdo artikulacion i trupit, mund të kesh një problem me shpatullën, me gjurin, në një të mënyrë dhe ky artikulacion mund të dëmtohet. Kjo shkaktohet kur dëgjon këtë gjë është një shenjë që disku që mbron 2 kockat ka lëvizur, është dëmtuar dhe prandaj ti e dëgjon këtë zhurmë. Kjo mund të jetë shumë shqetësuese për njerëzit të dëgjuar, por është një shenjë që duhet që të kontrollosh mbylljen e dhëmbëve, në mënyrën se si po kafshon
dhe nëse ka diçka që mund të balancosh forcat përmes dhëmbëve të nofulës, që nofula dhe muskujt e nofulës të relaksohen dhe të jetë problemi më i vogël. Shpesh, një mbrojtëse natën, një suport natën mund të ndihmojë që të relaksojë nofulën dhe që ta largojë ose ta uli këtë dhimbje. Dikush tjetër pyet, sa zgjat mbajtja e telave, me sa duket tani filluam tek telat. Sa zgjat? Le të shohim disa foto, më duket se kemi disa foto, domethënë se çfarë bëjnë telat. Shohim pak. Treatment Ja. time length will vary on the Zgjatja e kohës varet nga lloji i problemit. Disa herë mund të zgjasë si 1 vit deri në 2 vjet ose më shumë se 2 vjet. Por ajo që ne duhet të theksojmë është që ortodontika është një udhëtim gjatë gjithë jetës. Dhe pasi ti i vendos ato tela duhet që të mbash pra për të ruajtur atë buzëqeshje të bukur që ke krijuar. Po si rregulloni se po shikoj këto foto, si keni mi vini edhe një herë se ishte e pabesueshme. Si rregulloni ju këtë? Telat janë shumë shkencore, por përgjithsisht në terma të përgjithshëm, telat dhe motose drejtuesit, ato shërbejnë për të drejtuar dhëmbin në pozicionin e dur dhe që të marrë formë buzëqeshja. Ne mund të përdorim pjesët e plastike të buta që të krijojë vetëm një pamje të bukur, por edhe një kafshim që të zgjasë për gjithë jetën. E pabesueshme. Wow. Jo, se janë dhëmë që i shoh që janë të futur sipër dhe ju i tërhiqni, i nxirrni poshtë, çfarë bëni? That's part of what we do, yes. Është pjesë e punës Apo nuk i tregoni ju Or you don't show your secrets of your profession. Cannot reveal the secrets. If you come visit us at our office. Okej. Flasim pak për trajtimet estetike që janë shumë në modë sot. Facetat janë vetëm estetike apo kanë edhe rol mjekues në mbrojtjen e dhëmbit? Veneers are 99% e rasteve janë estetike. E vetmja rast që mund të përdoren për trajtim në qoftë se ke një shtyre të vogël në sipërfaqen e dhëmbit. Por në pjesën kryesore ato janë vetëm estetike. Okej. Dhe fillojmë dhe pyetjet e tjera që do t'i lexoj pak më vonë për sa i përket paraqitjes estetike. Çfarë funksionon më mirë? Funksionojnë facetat apo zbardhuesit e dhëmbëve? Dhe si ndikojnë në smaltin e dhëmbëve ishte një tjetër nga pyetjet e Instagramit. Zbardhja është do të ndryshojë vetëm ngjyrën e dhëmbit, kurse veneerët do të ndryshojnë formën dhe mund të duken edhe më drejt. Në qoftë se mënyra se si dhëmbët mbyllen ose pozicioni nuk është mirë, atëherë kozgjatja e veneerit do të vendosni nuk do të jetë njësoj. Prandaj nëse jeni të interesuar për të rregulluar dhëmbët përmes venierëve, duhet të drejtosh kafshimin, kurse zbardhja mund të bëhet në çdo kohë, por dhe ajo është e përkohshme, pra çdo disa muaj duhet ta përsërisësh në mënyrë që të mbajtë atë ngjyrë të ballë që të pëlqen. A i bindet gjithmonë dentisti dëshirave të pacientit? Sepse kemi parë që dhëmbët me veneers ndryshojnë buzëqeshjen e personit, ndryshojnë fizionomin, domethënë ju ndryshon pjesa e gojës, shpeshherë ju dalin dhëmbët përpara dhe të shikon një njeri tjetër. Dhe ti thua, okay, ata janë të kënaqur, e kupton, po ti kur i shikon, se çështje pastaj estetika është çështje individuale. Po, ne si mjek japim gjithmonë dhe të diskutojmë avantazhet dhe disavantazhet çdo trajtimi. Mendoj se është përgjegjësia jonë për të këshilluar mënyrën e duhur mjekësore për ta trajtuar dhe në opinionin tonë ne do të rekomandojmë të gjejmë dikë që juve keni besim dhe ka teknikën më të mirë, por që kupton dhe balancën përmes balancës fytyrës dhe dhëmbëve. Dhe të jetë një vendim i përbashkët me mjekun edhe vetë pacientin. Okej. Dalim pak dikush pyet, kam vajzën 22 vjeçe dhe kërcet dhëmbët kur fle. Natën dentisti në Greqi i ka dhënë një si tip proteze që ta mbajnë në gjumë. Është e domosdoshme apo jo? Është e rëndësishme, sepse kjo pajisje mbron dhëmbët që të konsumohen
essentially from all the forces, nga të gjitha usually they forcat që ushtrohen ato wear them gryen between them, përmes the njëri teeth start tjetrit becoming shorter dhe and shkaktojnë të shorter. zvogëlohen, të So it's shkurtohen. better to use this Prandaj është e appliance rëndësishme and ta mbajë të protect your pjesë teeth të mbrojë because dhëmbët, 22 years old is sepse still very 22 young vjeç to është ende start shumë e re having për të problems with filluar your përcasur teeth. probleme të tilla me dhëmbët. Dhe shumë e re, 23 vjeç, 23 ishte, po? 22 vjeç. Do është edhe e pa martuar, ka kohë t'i kërcasi dhëmbët për burrin. Ti kërcet dhëmbët? Not anymore. I found my husband, I'm relaxed now. E gjeta burrin dhe jam e qetë tash. Kam vajzën 13 vjeçe, nofullën lart e kam më të daltë para, dhe poshtë më brenda. Veç aparatë që i kam përdorur, i kam vendosur tela në këtë moshë. Është okej se ortodontia i ka thënë jo për të ndërhyrë. Yes. So initially the braces are the Përgjithsisht, first step and then telat janë zgjidhja e parë, some hapi i parë, elastics or other appliances can dhe disa help pjesë bring the elastike jaws closer mund të together. ndihmojnë që të afrojnë ofat me njëra tjetrën. The best way of Mënyra më e treatment mirë e depends on trajtimit how varet big nga of that sa difference is e between madhe the është jaws. diferenca In mes some nofullave, very severe në disa raste cases, shumë të in rënda, order to make it në mënyrë perfect, që the ta bësh only perfekte, way vetja would mundësi be është surgery, but kirurgjia, there's still a lot of por improvement ka to be shumë done përmirësime për të with ndodhur the orthodontic me treatment pjesën alone. ortodontike të trajtimit konservativ. Dikush thot, një nga vërejtjet që më kanë bërë stomatologët është për dëmtimin e smaltit të dhëmbëve nga përdorimi ndoshta i zbardhuzve, etj. Ju lutem, mund të më thoni disa këshilla. Për shembull, koha më e mirë për larje, forcia e furçës, pasi ka 3 nivele, fija dentare, etj. So the softer, medium to soft Pra toothbrush is e the butë best e të mesme toothbrush in është më e order to take mira care of your për të teeth. kujdesur për dhëmbët. You shouldn't put a lot of force. Nuk duhet vendosur shumë because a lot of forcë, people think if I sepse brush shumë njerëz really mendojnë hard, nëse then unë my teeth are i gonna laj be dhëmbët super fort, deep, do të jenë but shumë të that's not pastër, really the po ajo case. nuk është That way e vërtet, sepse can në atë actually mënyrë damage your ti dëmton gums. zmaltin So edhe you should gingivat. use gentle, Duhet të circular bësh movements. lëvizje rrotulluese Also të brush your buta gum line. It's dhe the duhet most të lash important edhe part. gingivat, sepse ato janë të rëndësishme, Use floss or dhe të little përdorësh interdental brushes fillin to të keep your dentar teeth për të very pastruar clean. dhe dhëmbët ndërmjet tyre. Ndonjëherë janë këto stucicadenti ose sticadenti, si më dhe, po vjen nga italishtja stucicadenti, Yes. të cilat, sidomos kur janë prej druri, i përdorin të gjithë në për restorante, më nuk kam asgjë kundër, por ato nga ndonjëherë thyen edhe ngecin. Kështu që janë më të mira ato, filli dentar, apo çfarë? Se çfarë nuk ka sot në treg. Kush është më i miri? I would recommend not to use floss, even though it looks Do të them small. mos The të pressure përdorni can cause the gingiva between your teeth to go down. fillin, sepse So, ajo mund të it may bësh be a fortë little të dëmtoj inconvenient, gingivën, but maybe mund të carry jetë some floss around with you and go to pra the bathroom and floss the food out of jo your teeth. kruecet e dhëmbëve, por të përdorësh fillin dentar, është zgjidhja më e Më mirë mirë fillin dentar se sa kruecet e dhëmbëve. Sa herë duhen larë në ditë dhëmbët, sa është e mjaftueshme dhe sa nuk duhet tepruar, ose në qoftë se i lanë non-stop, ka ndonjë gjë të keqe? Se i gjen është. You can wash it all the time. Mund t'i It's not lash gonna hurt gjithkohës, if you nuk do do it të dëmtoj properly, dhëmbët, nëse but bëhen the siç duhet, minimum should be po minimumi 2 duhet të jetë times 2 a herë në day. ditë. A lot of times people get Disa herë tired at njerëzit night lodhen and në they think darkë it's dhe okay mendojnë që to s'ka skip probleme that dhe brushing, vend but shflen the nighttime pa i larë brushing dhëmbët, is the por most ajo është më e important one. rëndësishme. During Larja gjatë sleep, natës, the sepse gjatë saliva gjumit is less, saliva është më so pak, when pushtimi është më everything pak, is dry, the dhe bacteria kur can thahet affect goja, your teeth atëherë more. bakteri mund ta And dëmtojë më because the shumë. saliva is less Dhe at sepse night, ka më during pak the pushtim gjatë morning natës, hours, në usually orët e the breath mëngjesit, is not so edhe pleasant. prandaj So dhe pushtyma for nuk the edhe people aroma around you gojës as nuk well, është it's better to brush Kështu in që the edhe për morning njerëzit too. të ke rreth e rrotull është mirë One t'i lash thing dhëmbët në I mëngjes. tell my patients Një gjë që i them that pacientëve të you mi want to brush është your nëse teeth do at të lash night, dhëmbët you gjatë want to natës, keep your teeth, nëse do t'i you want mbash to brush your dhëmbët, teeth in the morning, do t'i lash you në want to keep mëngjes. your friend. Nëse do të mbash shokët, do t'i lash në Your mëngjes. breath Pra, kujdes për veten në darkë dhe kujdes për shokët në mëngjes. Okej. Më pëlqen shumë kjo, do ta përdorim. Po për këto solucionet shplarse, sepse ka 2 teori. Njëra që thotë që është shumë okej, tjetra thotë kujdes, nga solucionet që mund të ketë, mund ta dëmtojnë dhëmbin. I think whether we're talking about toothpaste or Nëse tooth flasim mouthwash, it's a little different. ka një ndryshim mes pastës së We want to dhëmbëve, use a fluoridated toothpaste. ne na duhet një pastë The me amount of fluor, fluoride within toothpaste isn't sasia e harmful to fluorit the body. e që It mbahet actually në helps pastën e remineralize dhëmbëve our nuk teeth është to e make them dëmshme stronger. për trupin, por Regarding shërben shumë mouthwash, dhëmbëve, we want to make sure por that we're solucioni using an dhëmbëve alcohol-free duhet të përdorim mouthwash, një që because pa the alkohol, alcohol itself can sepse start vetë to alkoholi dry mund të the shkaktojë mouth, të thaj which can gojën increase dhe any mund type të of cavity or rrisi bacterial pra growth. dëmjet përmes kaviteteve dhe rritjen e baktereve. Ju tashmë keni sa vite keni qenë në Shqipëri?
In Albania, we're very fresh. Ne jemi të rinj në Shqipëri. We're just starting now. Tani sa po filloj. Atëherë nga ajo që ka treguar mamaja juaj, cilat janë problemet më të shpeshta të pacientëve shqiptar? I think the problem that it's not only in Problemi që Albania, është më i but shpejtë also jo in vetëm në Albania, Shqipëri, is that people wait po edhe në too vende long të tjera, to go see the doctor. është se pacientët presin shumë për të takuar doktorin, parandalimi është mënyra trajtimi më i mirë, prandaj nëse të takon doktorin rregullisht, nuk ke nevojë që nuk do të kesh dhimbje ose nuk do kalosh probleme madhore ose trajtime të dhimbshme dhe të kushtueshme. Prandaj, takoj mjekun për gjërat e vogla në mënyrë që të shmangesh problemet e mëdha. Cila është arma juaj e fortë në trajtimin e dhëmbëve? E juaja dhe e mamit tënd. As an orthodontist, Si we're exposed to ortodont, so many different materials and ne techniques. kemi ka shumë teknika dhe materiale të ndryshme, kështu që ne të dy gjatë studimeve tona kemi pasur fatin gjatë eksperiencës në Amerikë për të punuar me të gjitha teknologjitë e fundit. We are bringing all those technologies to Po e Greece, sillim gjitha ato such as our teknologji në digital Greqi. scanner and our digital treatment planning. Pra, të gjitha ato jemi duke Vetëm në i sjellë Greqi, këtu. po Shqipëri? What about Albania? Not only Of course, we're bringing it to Albania too. That's why Po, we're edhe here. në Shqipëri, ne prandaj jemi këtu për të sjellë këtu. In our opinion, though, I think that we Në do opinionin have tim, the ne latest kemi technologies, teknologjinë më të the mirë, best materials, and the most efficient techniques. that kemi we're willing to teknikat më të offer to our mira që i patients. ofrojmë pacientëve tanë. Nga i merrni materialet? We buy them from an American company. Yes, Jemi marrë nga një so kompani all of amerikane. our materials are from American companies. Ja nga and we kompania have amerikane distributors here in dhe kemi Europe, distributor essentially, that këtu we get supplies që from. marrim me But they're furnizimet tona. exactly the same materials Po we janë të used to njëjtat use materiale in që our ne offices përdorim in dhe the në States. We know Amerikë, they're good, kështu we që love e to dim work që janë with të mira, them, so na we pëlqen wanna të punojmë me keep to, working with those. kështu që ne vazhdojmë të punojmë. Si ta kuptojmë pacientët shqiptar, për shembull, sepse ti shkon në klinika të ndryshme dhe ai kemi shumë të mira materiale dhe pastaj mbas një muaj më ka rënë mbushja. Well, the material is one Materiali part of është një the pjesë procedure. e procedurës The technique is also dhe very teknika important. është For shumë e example, for rëndësishme. a filling that fell Për një out, mbushje it që has ka to do rënë, also duhet with që the ka të bëjë dhe me preparation përgatitjen e to dhëmbit, accept the që ta material. pranoj këtë material. It has to do with many things that Ka të happen bëjë me during the shumë procedure. gjëra që ndodhin gjatë So procedurës. you should again make sure that you see a Prandaj doctor duhet that të has sigurohesh very që good ke një mjek technique që and ka very teknikë good të mirë materials dhe so materiale you të can mira, get the best kështu që të result. marrësh rezultatin më të mirë. Dhe pyetja e fundit se s'kemi më kohë. Çuni im ka 5 vjeç, i kam shkul një 2 dhëmbë dhe si kanë dalë më. Yes. So it can happen Mund that të either ndodhi an X-ray që- is very important to actually see Pra that. shumë It can rëndësishme për happen ta that parë të either the rast, tooth mund të under ndodhi is që not growing in dhëmbi the nuk right është direction, në drejtimin e so duhur, it's ai not që është coming poshtë, the right way dhe nuk po towards vjen the në mouth, drejtimin e duhur të or gojës, the permanent tooth ose might në also qofse be missing. So dhëmbi i përhershëm an mund të X-ray mungojë. and a visit Kështu to the që një orthodontist grafi dhe will një give you the right vizitë ortodonti answer. ne do t'japim përgjigjen e saktë për të rast. Dhe fundit, dhëmbët e pjekurisë kur nuk dalin, çfarë duhet bëjmë? Do t'i heqim se pyet dikush? Well, if they don't come out, it depends on the position, how the bite looks, if we can bring it up with Se mund orthodontic t'i treatment. nxjerrim përmes Generally trajtimit speaking, we ortodontok, try to save them përgjithsisht ne before mundohemi t'i we shpëtojmë ata remove them. përpara se të vendosim për t'i hequr. Okej. Për çdo pyetje tjetër që For do any question that keni, you have? unë do të lë dhe numrin e telefonit dhe për momentin kam bërë vetëm tak, do t'i bëj të gjitha që ju të keni tashmë dhe një adresë të re, të sigurt, moderne dhe mbi të gjitha ashtu siç në Amerikë, deri në Amerikë do shkoni, s'keni nevojë. Amerika ka ardhur në Shqipëri. Faleminderit Thomais, faleminderit Edi. Publicitet, faleminderit. Thank you.